Kur të thërret e kaluara, mos iu përgjigj. S'ka gjë për të të thënë. Një ditë njëri tregoi një shaka. Të gjithë qeshën. Të njëjtën shaka e tregoi edhe një herë. Kësaj radhe qeshën më pak se herën e parë. E përsëriti shakanë edhe një herë. Të pranishmit qeshën, mirëpo më pak se herën e dytë. Për herë të katërt e përsëriti shakanë e njëjtë. Kësaj radhe askush nuk qeshi. Atëherë ai buzëqeshi dhe tha, Përderisa nuk mund të qeshni për të njëjtën shaka katër herë, atëherë pse vallë qani 100 herë për të njëjtën plagë? Harrojeni të kaluarën, jetoni të tashmen duke u kënaqur me ditët dhe netët e saj, buzëqeshni, le të qajë dunjaja nga fuqia e buzëqeshjes tënde.